800 mjek veterinerë ushtrojnë aktivitetin e tyre jashtë çdo kontrolli profesional, pasi nuk mbikëqyren nga asnjë institucion shtetëror. Për të shmangur abuzimet në këtë sektor, Ministria e Bujqësisë ka përgatitur një projekt ligj për krijimin e urdhrit profesional të mjekut të veterinar. Në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese Zyrtar të Ministrisë së Bujqësisë, argumentuan nevojën për një institucion që të licencojë dhe kontrollojë këtë profesion, ashtu siç ndodh me mjekët, farmacistët, infermierët dhe stomatologët. 800 veterinerë privat punojnë në teren dhe janë pa kontrolluar në profesionin e tyre, në mënyrën se si mjekojnë kafshët, në mënyrën e kontrollit të shëndetit të kafshëve. Rregulloria e urdhrit të veterinerëve do të hartohet nga Këshilli Kombëtar i Urdhrit të Mjekut. Ne kemi mundësi që të gjithë veterinerët që ushtrojnë të profesion të jenë të regjistruar, të kualifikuar dhe në të njëjtën kohë nëpërmjet këtij urdhri të përfshihen trajnimeve dhe provimeve të shtetit në lidhje me nivelin e kualifikimit. Sipas Ministrisë së Bujqësisë, ky draft vjen në kohën kur për mjekët veterinerë nuk ka kod etike dhe rregulla të shkruara. Ligjërisë në ndërhyrje që parashikojnë penalizimin e tyre me heqje licence në rast abuzimesh.